i shëmbëllën një tokë. Tokë që normalisht kur mbjellën atë, atë që e mbjellën do të korësh. Sa për kujdesesh për tokën dhe ujit, ashtu do të dalë edhe fara prej saj tokë. E njëjta vlen edhe me fëmijë. Fëmija është i tillë, si edukon ti, si e mëson ti, fëmija do të bëhet me lenë Allahut më vonë. Fëmija, si shembull e ka prindin, edhe nëse e shef që prindi është në rrugën e drejtë, edhe fëmija do të jetë me lenë Allahut në rrugën e drejtë. Unë e ceka që kur e shef fëmin që është në rrugën e drejtë, kjo për prindin është knaqësia më e madhe që nuk mund t'i barazot asnjë knaqësie për shpirtin dhe syrin e prindit.